Një porosi për deputetin Luana Aliu, grupin si. Parlamentar të vendosjes. Luan, një dhurat e kemi pru për punësimin e grus. Është pikrisht gruaja e deputetit Luan Aliu. Sot kemi me fol për një prej deputetve më të panjafshëm të grupit parlamentar të vendosjes. Quhet Luan Aliu, fotën e cilit mundi me pa ndërkohë që me pasu i parasysh për kënd po flasim. Luanin nuk ja kemi një zonin kur të fol për një problem, qoftë Kosovës, qoftë komunës Gjilanit për nga vjen. Mirë po, kjo nuk i vjen që Luanin nuk është të punu. E që ka përvrejmë, me një analizë shkur tonën, në i vjen që është të punu për veti. A ju kujtohet të një afamshme e kryeministrit në fushatë zgjedhore, ku me atë zonin në shtertë i egzaltum në përtubime, e thejke, familjarët jenë përdasma. Krizi është përdasma. Që të regull nuk është të janë një Luan Aliu. Fillimisht me ordin e kurtit në pushtet, motra e ti e mërod në bordin e teatrit komtar. Patë shumë lojme për atë pun, mirë po hajde, për arsetojmë dyqy sepse edhe motra e ti ka qenë aktiviste, ndonë se në komunitetin artistik nuk është që njëhet për nëjë pun të madhe artistike, po më shumë është amru aty si lojale e partizë në pushtet. Mirë po vjen shtatori i vitit 2022, kur nepotizmi shpërthen në komunën e Gjilanit të fitume për vetëvendosjes. I njëti deputet tash tentoi që në arsim ta punsoj motrën. Nuk u ndal me kaq dhe në të njëjtin konkurs tentoi ta punsoj edhe gruan. Aty pati edhe punësime tjera të antarëve të tjerë të vetëvendosjes. Edhe pasi skandali shpërtheu, konkursi u anulua dhe përpasoi u shkarkua drejtoresha arsimit në Gjilan. Një vit më pas, pra këto ditë, në periudhën gusht-shtator të vitit 2023, shpallët konkurs në Ministrinë e Arsimit për inspektor të arsimit dhe a dini kush është e para në listë? Besoj që tashmë ja qillani. Është pikrisht gruaja e deputetit Luan Aliu. Qysh është e mundun familjar të këtyre vetëvendosjes, këta janë ma supermena, që është puna. Gjithkund të partë në listë, po i kalojnë kretë testet me shkrim, edhe arsyetimin e kanë të përhershëm që ka qenë më e mira në konkurs. Këtu përveç një hipokrizi të atyre gjërave që i kanë premtuar në fushat, kjo është edhe një shkelje besimi e vetë rrethit të aktivistëve brenda atij subjekti. Unë e kam parasysh se sa shumë aktivistë e vullnetarë kam punu për vetëvendosjen, edhe kam parasysh zhgënjimin e tyre kur e shohin që një deputet anonim tenton ta punësoj krejt familjen e tij në institucione publike. Konkursi ende nuk është shpallë fitusi, ky është dokument i brendshëm që i është dërguar gjithë kandidatëve dhe të cilët po dyshojnë që përveç që zonja nuk e ka meritu, ka parregullsi të shumta të cilët do të ndiqen ligjërisht. Me kaq po e përfundojmë denoncimin, mirë po përveç denoncimit, ne kemi mjabu edhe një orim, zotit Aliu, i cili sot është në seancë parlamentare, dhe juftojmë e ndjek bashkë. Jemi në hyrje të kuvendit Kosovës, edhe tash tortën që kemi përgatit, tortën speciale, po ja dërgojmë deputetit Luan Aliu, për mjauru punësimin e gruas. Hajde! Një porosi për deputetin Luan Aliu, dhe grupin parlamentar të vetëvendosjes, që thuni që ka orë një tortë të urimit, si ju ka punësu gruja sët, mas ju ka punësu motra ma herët, edhe motra tjetër. Luan, një dhurat e kemi pru për punësimin e grus, nëse dënë me marë, është torte, asje këzua, shumë keq. Atër po e lojmë qëtu, që shepat deputetin nuk o ka gëzu shumë, me siguri asë nuk e ka ditja, kam bo befasi punësimin e gruas, në apelojmë tortën qëtu, besoj vjen diko shehan, është e omel, nuk është të rëzikshme. Shijeme. Shijeme.